Miqtuaj musliman ju thonë se islami është fe e paqes, në çdo program lajmesh që shini ju dëgjoni vazhdimisht ju thonë se islami është fe e paqes, politikanët pa dyshimin më të vogël ju sigurojnë se islami është fe e paqes. Dhe pasi dëgjoni të gjithë këta ju mendoni me vete, përderisa ka shumë persona thonë saktësisht të njëjtën gjë, me siguri që duhet të thonë të vërtetën. Por diçka nuk e gëlltisni dot. Dhe në këtë moment ju bëni vetvrasje intelektuale dhe filloni të thoni gjëra të tilla si, të gjitha besimet fetare kanë elementet e tyre radikal, ose thoni, si mund të gjykojmë një besim të tërë duke u bazuar mbi veprimet e një minoriteti të vogël ekstremistësh, por përsëri me veten tuaj keni dyshime dhe mendoni, a munden mediat të jenë të njëanshme në raportimet e tyre, a mos po praktikojnë takia muslimanën? A mos janë politikanët frikacak dhe u intereson më shumë që të fitojnë zgjedhjet se sa të thonë të vërtetën? A është e mundur që të gjithë këta të thonë se islami është fe e paqes, ndërkohë të jenë të gjithë duke gënjur? Ka vetëm një mënyrë për ta zbuluar. Dhe ju vendosni që të bëni diçka të rrezikshme, diçka të çmendur, diçka që mund të shkatërrojë reputacionin tënd për jetë. Ju vendosni që të lexoni shkrimet muslimane, Kur'anin dhe hadithet. Dhe sa po e bëni këtë gjë çfarë zbuloni? Se në surën El Maide, surën 5 në vargun 51 thuhet, o ju që besuat, mos zini miq as jehudit as të krishterët. Ata janë miq të njëri tjetrit. Në surën Teube, në surën 9 në vargun 29 thuhet, luftoni ata që nuk besojnë Allahun. Në vargun 73 të po kësaj sure lexoni, o pejgamber, lufto jo besimtarët dhe hipokritët dhe sillu rep ndaj tyre. Po ashtu dhe në vargun 111 të kësaj sure ju lexoni se thuhet, Allahu bleu prej besimtarëve shpirtrat dhe pasuritë e tyre me xhenet. Luftojnë në rrugën e Allahut, mbysin dhe mbyten. Dhe në vargun 123 të surës Teube ju shikoni se shprehimisht thuhet, o ju që besuat, luftoni jo besimtarët që i keni afër jush, e le ta ndjejnë prej jush grushtin e fortë kundër tyre. Në surën Muhammed, në surën 47 në vargun 35 ju lexoni, pra mos u dobësoni e të kërkoni pajtim, kur ju jeni ngadhënjues dhe Allahu është me ju. Në surën El Fet, në surën 48 në vargun 29 lexoni se thuhet, Muhamedi është i dërguar i Allahut, e ata që janë me të janë të ashpër kundër jo besimtarve dhe të mëshirshëm ndërmjet vete. Në hadithet e muslimit, në hadithin me numër 22 ju lexonit ju thuhet, i dërguar i Allahut tha, më është urdhëruar të luftoj kundër njerëzve derisa ata të dëshmojnë se përveç Allahut asnjë nuk ka të drejtë të adhurohet. Po ashtu në hadithin me numër 4366 të muslimit shikoni se thuhet, është transmetuar nga Umer bin Khatib se ai dëgjoi të dërguarin e Allahut të thoshte, unë do të përjashtoj izraelitët dhe të krishterët nga gadishulli arabik dhe nuk do të lë asnjë tjetër përveç muslimanëve. Tek hadithet e Anasajt, në hadithin me numër 3097 ju lexoni, profeti tha, kushdo që vdes pa pas luftuar ose pa pas menduar për të luftuar, ai vdes në anën e hipokrizisë. Në hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 6922 lexojmë urdhërimin e Muhamedit. Kushdo që ndryshon besimin e tij islamik, vriteni. Të vrasësh femohuesit, të nënshtrosh me dhunë jo besimtarët, të mbysësh dhe të mbytesh. Kjo nuk është ajo që prisnit nga feja e paqes, e tolerancës dhe e karameleve të veshura me pika shiu. Dhe ju i paraqitni disa nga këto pjesë miqve tuaj musliman dhe i pyesni, përse pretendojnë se islami përkrah diversitetin dhe harmoninë ndërfetare, kur shkrimet muslimane janë të tej mbushura me thirrje për dhunë, shtypje dhe mizori? Në këtë moment miqtë tuaj musliman ju mësojnë një hile të vogël magjie. Kontekstin. Duke ju drejtuar kontekstit muslimanët mund të kërcasin gishtat dhe të bëjnë që të gjitha mësimet e dhunshme të Kuranit të shtuken. Të gjitha ato pjesë të dhunshme që lexuat në Kur'an dhe tek hadithet, të cilat i urdhërojnë muslimanët që të nënshtrojnë apo të vrasin jo muslimanët, ju i nxirrni nga konteksti. A ka ndonjë kontekst që i bën pjesët që lexuam më sipër plotësisht paqësorë? Në vazhdim do të lexojmë një varg të dhunshëm nga Kurani, surën Teube, surën 9, vargu 29, dhe do të analizojmë kontekstin e këtij vargu. Kur muslimanët na thonë se konteksti shfaqson Kur'anin, duhet të kemi parasysh disa gjëra në mendje. Ka lloje të ndryshme konteksti. Së pari kemi kontekstin historik në të cilin shohim se çfarë po ndodhte kur një varg apo pjesë u shpall. A mos është vetëm për atë kohë apo është i vlefshëm për të gjitha periudhat ky varg? Shohim a mos ka qenë i vlefshëm për një person të veçantë apo ka vlefshmëri për të gjithë besimtarët. Pra pas skena historike zakonisht mund të na jap disa të dhëna kryesore për kuptimin e tekstit. Së dyti është konteksti i drejtpërdrejt i vargut. Konteksti i drejtpërdrejt i referohet vargjeve të tjera në të njëjtën pjesë. A e ndryshojnë kuptimin e vargut në fjalë vargjet që e rrethojnë këtë varg? Ndonjëherë të nxjerrësh një varg nga konteksti i tij i drejtpërdrejt i ndryshon kuptimin tërësisht. Pra ne lexojmë të gjithë pjesën që të sigurohemi që nuk po e keq interpretojmë vargun. Së treti është ajo që ne e quajmë konteksti i tërthorë i zgjeruar. Një nga rregullat kryesore të interpretimit të shkrimeve është që ne interpretojmë shkrimet me shkrimet e tjera. E studiojmë librin në tërësi.
Nëse kuptimi i vargut është i padiskutueshëm, mund t'i bëjmë pyetje vetes, çfarë mëson pjesa tjetër e librit lidhur me këtë çështje? A është i përputhshëm interpretimi im për vargun me pjesë të tjera që diskutojnë të njëjtën çështje? Pra ka lloje të ndryshme konteksti dhe të gjithë këta mund të ndikojnë në kuptimin e vargut. Tani do të lexojmë surën 9, vargu 29 të Kuranit dhe do të analizojmë kontekstin historik, kontekstin e drejtpërdrejt dhe kontekstin e tërthor të zgjeruar. Dhe do të shohim se çfarë lloj ndikimi kanë këto kontekste në interpretimin tonë të vargut. Në surën e Teube, surën 9 në vargu 29 lexojmë: Luftoni ata që nuk besojnë Allahun e as botën tjetër, nuk e konsiderojnë të ndaluar atë që e ndaloi Allahu dhe i dërguari i Tij, nuk besojnë fenë e vërtetë, prej atyre të cilëve u është dhënë libri, derisa ta japin xhizjen në dorë duke qenë të mposhtur. Dini re se nuk thot luftoni njerëz që ju sulmojnë, por thot luftoni ata që nuk besojnë në Allahun dhe ato që predikojnë Islamin në tërsinë e Tij. Ky varg i referohet izraelitëve dhe të krishterëve. Nëse këto grupime nuk i binden ligjeve islame dhe nuk besojnë islamin, duhet të paguajnë xhizjen, taksën që u vendoset këtyre grupimeve që të sigurojnë jetën e tyre. Kjo nuk tingëllon shumë paqësore dhe tolerante, por tingëllon si një urdhër i pastër që muslimanët të luftojnë kudo që nuk beson të njëjtën gjë që besojnë dhe ata. Përderisa surja 9 vargu 29 është i qartë, muslimanët do ta kenë pak të vështirë ta reinterpretojnë sepse Kurani pretendon se është i qartë dhe i përsosur. Për këtë pretendim në vazhdim po japim disa vargje të Kuranit. Në surën El Enam, në surën 6, në vargu 114 lexojmë: Apo Allahu të kërkoi unë gjykatës, kur ai është që ju zbriti librin më mënyrë të shkoqitur? Në surën Hud, surën 11, në vargun e parë shohim se na thuhet: Ky është libër ajetet e të cilit janë radhitur dhe shkoqitur nga i dishmi i të gjitha çështjeve në holsi. Në surën Yusuf, në surën 12, në vargun 1 lexojmë: Këto janë ajetet e librit të qartë. Në vargun e parë të surës En-Nem, të surës 27 lexojmë: Këto janë ajetet e Kuranit dhe të librit të kuptueshëm. Në surën 41, surën Fusilet, në vargun 3 shohim se thuhet: Libër që ajetet e tij janë të shkoqitura. Në surën El Hadid, në surën 57, në vargun 9 lexojmë: Ai robit të vet i shpall argumente të qarta për t'ju nxjerrë juve nga errësira në dritë. Pra, Allahu thot se Kurani është i pastër, i hollësishëm, i çliruar nga papërsosmëritë, i shpjeguar në çdo çështje, i shtjelluar qartë dhe se shpjegon gjithçka. Kjo gjë rrëzon disa nga interpretimet standarde të muslimanëve, si për shembull, muslimanët në Perëndim na thonë se kur Allahu thot luftojini ata që nuk besojnë, në të vërtetë ai do të thot, luftoni njerëzit të cilët po ju luftojnë. Por nëse Allahu donte të thoshte, luftoni njerëzit që po ju luftojnë, ai do të kishte thënë luftoni njerëzit që po ju luftojnë, sepse Kurani është plotësisht i qartë. Me fjalë të tjera, nëse Allahu donte të thoshte diçka të ndryshme nga ajo që thot, atëherë Kurani nuk është i qartë, nuk është i pastër nga papërsosmëritë, nuk është i shpjeguar plotësisht, nuk shpjegon gjithçka. Por sipas Kuranit Allahu thot pikërisht atë që mendon. Dhe Kurani thot, luftojini ata që nuk besojnë. Por muslimanët kanë dëshirë që t'i reinterpretojnë vargje si këto, dhe për arsye që vetëm ata i dinë janë të bindur se konteksti do t'i ndihmojë që të nxjerrin atë që duan. Prandaj le t'i kthehemi kontekstit të vargut 29 të surës 9. Do të fillojmë me kontekstin historik. Për këtë do t'i drejtohemi komentuesit më të madh të Islamit, Ibn Kathirit. Do të lexoj atë që ai shkruan në librin Betejat e Profetit në faqet 183 dhe 184, kur Allahu i lartësuari i urdhëroi besimtarët të ndalonin jo besimtarët të hynin ose të afroheshin të xhamia e shenjtë, kurishët menduan se kjo do të zvogëlonte fitimet e tyre nga tregtia. Prandaj Allahu i lartësuari i kompensoi ata dhe i urdhëroi të luftonin njerëzit e librit derisa të përqafonin Islamin ose të paguanin xhizjen. Allahu thot, o ju që keni besuar, vërtet i dhujtarët janë të papastër, prandaj mos i lejoni që pas këti viti të afrohen të xhamia e shenjtë. Nëse keni frikë nga varfëria, Allahu do t'ju pasurojë nga bujaria e tij nëse dëshiron, sepse Allahu është i gjithdijshëm, i urdhë. Luftoni ata që nuk besojnë në Allahun dhe as në ditën e fundit, që nuk ndalojnë atë që Allahu dhe i dërguari i tij e kanë ndaluar dhe që nuk pranojnë fenë e vërtetë, prej njerëzve të librit, derisa të paguajnë xhizjen me nënshtrim dhe të ndihen të përulur. Prandaj, i dërguar i Allahut vendosi të lufton të romakët për t'i thirur ata në Islam. Pra konteksti i këtyre vargjeve është se jo muslimanve nuk u lejohet më që të kryejnë pelegrinash në Mekë. Dhe lidhur me këtë fakt, kurejshët që janë fisi i Muhamedit filluan të ankoheshin dhe të kishin frikë se nuk do të kishin të ardhurat që kishin më parë. Dhe sa herë që Muhamedi has ndonjë kundërshti, në ndihmë i vjen Allahu që urdhëron që njerëzit e librit, që janë izraelitët dhe të krishterët, nëse nuk pranojnë të konvertohen, të jenë të nënshtruar dhe të paguajnë xhizjen. Pra, nëse konvertohen paguajnë zekatin, dhe nëse nuk konvertohen paguajnë xhizjen. Si do të jetë muslimanët fitojnë para? Pra sipas kësaj pjese, përse vendosi Muhamedi që t'i shpallte luftë romakëve? Apo e bënte këtë gjë për shkak se ishin ata që po e luftonin?
Jo nuk ishte kështu, ata s'po e luftonin. Muhamedi vendosi që të luftoj Romakët sepse ishte urdhëruar që ta bënte këtë gjë në vargun 29 pësures 9. Dhe cili ishte konteksti historik i këtij vargu? Konteksti historik i këtij vargu është se njerëzit e fisit të Muhamedit ishin të shqetësuar për mënyrën se si do të fitonin para. Në të kaluarën kishin fituar shumë para nga politeistët që vinin në qytetin e tyre, por tani që komandën e kishte Muhamedi, politeistët nuk lejoheshin që të kryenin pelegrinazhin e tyre fetar në Mekë. Pra kurejshët donin të dini se si do të paguanin faturat. Dhe si gjithmonë Allahu e ka një përgjigje. Ai ju thotë se do të fitoni para duke luftuar judejnë dhe të krishterët që do t'ju paguajnë me qef që të mos vriten. Dhe Muhamedi doli për të luftuar Romakët. Vargu 29 i sures e Teube, sures 9 na tregon mënyrën se si muslimanët bëjnë para. Aty thuhet luftojini njerëzit derisa t'ju paguajnë. Judejnë dhe të krishterët janë një burim të ardhurash. Mendoni pak në lidhje me këtë që sapo lexuam. Po supozojmë se gruaja ime vjen tek unë dhe me thotë, si do t'ja bëjmë tani për të paguar faturat e energjisë elektrike dhe shpenzimet e tjera. Dhe unë them, më jep një shkop bejsbolli dhe po dal të rrah disa njerëz që ti detyroj të më japin portofolat e tyre. A është normale kjo gjë? Për kriminalet mbase po, por kjo është pikërisht mënyra se si përgjigjet Allahu kur muslimanët fillojnë që të shqetësohen për paratë e tyre. Ai u thotë që të dalin dhe të luftojnë njerëzit dhe t'u marrin paratë. Konteksti historik nuk i ndihmoi as pak muslimanët. Mbase konteksti i drejtpërdrejt i kësaj pjese do të na tregoj se vargu 29 i sures 9 është plotësisht paqësor. Pjesa fillon në vargun 28, të cilin tashmë e kemi lexuar në komentimin e Ibn Kethirit. Por po e lexojmë edhe një herë që nga vargu 28 deri në vargun 33 ku dhe përfundon pjesa. O ju që besuat, vërtet i dojtarët janë të ndyrë, andaj pas këti viti të mos i afrohen më gjamis së shenjë. Nëse i frikësojnë i skamjes, Allahu me dëshirën e vetë do t'ju pasuroj me mirësit e ti. Allahu është i gjithdishëm, është i urtë. Luftoni ata që nuk besojnë Allahun e as botën tjetër, nuk e konsiderojnë të ndaluar atë që e ndaloi Allahu dhe i dërguar i ti, nuk besojnë fenë e vërtet, prej atyre të cilve u është dhënë libri, derisa të japin gjizjen në dorë e duke qenë të mposhtur. Por sipas Kuranit Izraelitët dhe të krishterët janë njerëzit e librit, pra ata janë besimtarë dhe jo idhujtarë. Përse duhet që ti luftojmë? Në vazhdim lexojmë. E jehudit thanë, Uzeiri është djali i Allahut, e të krishterët thanë, Mesihu është djali i Allahut. Ato ishën thënjet të tyre me gojët e tyre, që imitojnë thënjet e jo besimtarve të mëhershëm. Allahu i vrath, si largohen. Pra si pas Allahut Izraelitët dhe të krishterët duhet t'i luftojmë vetëm për çfarë thonë dhe për çfarë besojnë. A kanë bërë ndonjë gjë tjetër përveç kësaj? Ata i konsiderojnë abarët të tyre, rubanët të tyre dhe Mesihun birin e Merjemes, për Zota pos Allahut, ndërsa nuk janë urdhëruar për tjetër pos për adhurim ndaj Allahut një, e që nuk ka të adhuruar tjetër pos ti. I lartë është ai nga çka i shoqërojnë. Ata përpiqen me gojët e tyre ta shuajnë dritën e Allahut, e Allahu nuk do tjetër pos ta përsos dritën e ti, ndonëse jo besimtarët e urejnë, sa shumë gjëra që bëjnë kundër Allahut, por vini re se gjithçka që bëjnë e bëjnë thjesht me fjalë dhe jo me shpatë. Ata thjesht flasin dhe Allahu nuk i lejon ta bëjnë këtë gjë me anë të predikimin. Dhe cilën mënyrë zgjedh ai për t'i ndaluar? E lexojmë në vazhdim. Ai është që e dërgoi të dërguarin e tij me udhëzim të drejtë dhe të vërtetë, e për ta bërë që të dominojë mbi të gjitha fetë, edhe pse urrejtën idhujtarët. Allahu do të zhduk për hapjen e besimeve të pavërteta të judejve dhe të krishterëve duke e bërë islamin të triumfojë mbi ta. Si do të triumfojë islami? Kjo na u tha në vargun 29. Luftoni ata që nuk besojnë Allahun e as botën tjetër, nuk e konsiderojnë të ndaluar atë që e ndaloi Allahu dhe i dërguar i tij. Kjo është e gjithë pjesa. Është mjaft e qartë, apo nuk është kështu? Tani po pyesim miqtë tanë musliman. Bazuar në kontekstin e drejtë për drejtë të cilin sapo e lexuam, përse i urdhërohet muslimanëve që të luftojnë judejnë dhe të krishterët, apo thjesht për shkak të asaj që ne besojmë. Po një lloj është dhe interpretimi që ka dhënë dhe komentuesi juaj më i madh për këtë pjesë. Në komentimin e Ibn Kethirit në lidhje me vargun 29 të sures e këte u be lexojmë. Lufta kundër Izraelitëve dhe të krishterëve është e lejuar sepse ata janë idhujtarë dhe jo besimtarë. Allahu i lartësuar inkurajon besimtarët që të luftojnë paganët, jo besimtarët judejnë dhe të krishterët, të cilët kanë thënë këtë deklaratë të tmerrshme dhe shpifin gënjeshtra kundër Allahut të lartësuar. Sa për judejnë, ata pohuan se Uzeiri ishte biri i Zotit, Allahu është i pastër nga çfarë i atribuojnë atij. Sa i përket devijimit të krishterëve për Isain, është e qartë. Ibn Kethir thotë që të luftosh judejnë dhe të krishterët është ligjëruar sepse ata janë idhujtarë dhe jo besimtarë. Nga i ka ardhur kjo ide? Këtë ide e ka marrë pikërisht nga ajo se çfarë thuhet në Kur'an. Pra rikthehemi përsëri tek fakti se muslimanët i luftojnë jo besimtarët thjesht sepse janë jo besimtarë. Konteksti i drejtpërdrejt vetëm mbështet kuptimin e qartë të vargut 29 të sures 9, por do të vazhdojmë duke parë dhe kontekstin e tërthorë të zgjeruar. Çfarë mund të themi për pjesët e tjera të Kur'anit?
Në vargun 256 të surës El Bekare, surës 2 lexojmë: Në fe nuk ka dhunë. Në vargun 6 të surës El Kafirun të surës 109 lexojmë: Ju keni fen tuaj e unë kam fen time. Shohim se këto janë vargje bashkësore. Si mundet që dikush të thotë se vargu 29 i surës 9 është urdhër për të luftuar njerëzit për shkak të besimit të tyre, ndërkohë që Kurani është kaq tolerant për besimet e njerëzve të tjerë? Për këtë dilemë ka një zgjidhje mjaft të thjeshtë. Kurani në vargun 106 të surës El Bekare, surës 2, na tregon mënyrën se si duhet ta interpretojmë. Ne nuk abrogojmë asnjë nga argumentet tona, apo të hedhim në harresë e të mos sjellim edhe më të dobishëm se ai, ose të ngjashëm me të. Këtu na jepet parimi i shfuqizimit. Në Islam, nëse keni dy vargje që duken sikur kundërshtojnë njëri tjetrin, ajo që duhet të bëni është të zbuloni se cili është shkruar më vonë, dhe është pikërisht vargu i fundit ai që është në fuqi. Vargu që është shkruar më herët është shfuqizuar ose fshirë. Pra, në momentin që kemi historikun e besueshëm të shkrimit të Kuranit, është mjaft e thjeshtë që të zgjidhen nga të rresat të tilla. Në surën El Bekare, Kurani thotë se s'ka detyrim në fe, por ndërkohë thotë dhe luftojini ata që nuk besojnë në Allahun siç dhe e lexojmë në vargun 29 të surës At-Teube. Në këndvështrimin e parë duket sikur kemi një mospërputhje, por bazuar në këtë parim duhet të dimë se cila sure është shkruar më vonë. Kurani nuk është i përmbledhur me bazë kronologjike, kështu që na duhet t'i drejtohemi haditheve që ta zbulojmë këtë gjë. Në hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 4364 lexojmë: Surja e fundit që u shpallë plot ishte Bara, do me thënë surja e Teube. Pra shohim se surja e Teube ka qenë kapitulli i fundit i Kuranit që Muhamedi u dha ndjekësve të tij. Disa të dhëna islame thonë të njëjtën gjë dhe për disa vargje të surës En-Nasr, surës 110. Po gjithsesi, të dhënat islame bien dakord se surja 9 ishte surja e madhe e fundit që u shpallë. Prandaj nëse konflikton me gjithçka që ka ardhur përpara saj, ajo që ka ardhur më përpara është shfuqizuar. Pra si ndikon konteksti i tërthorët i zgjeruar në interpretimin ton të surës 9? Surja 9 ishte surja e fundit nga surët e mëdha që u shpall, që nënkupton se përmban urdhërimet përfundimtare të Muhamedit për muslimanët. Kjo do të thotë se shpalljet e mëparshme, të cilat i pëlqejnë më shumë muslimanët në perëndim, nuk mund të anulojnë urdhrat e qarta të Allahut të dhëna në surën 9. Dhe çfarë përfundimi nxjerrim nga sa lexuam? Përfundimi që nxjerrim është se Kurani i urdhëron muslimanët që të luftojnë ata që nuk besojnë Allahun. Dhe gjithashtu Kurani pretendon se është plotësisht i qartë që do të thotë se nënkupton pikërisht atë që thotë. Por muslimanët na sigurojnë se nëse lexojmë urdhërimet në kontekst do të kuptojnë se është plotësisht paqësor. Ne pam kontekstin historik dhe në bazë të tij vumë re se ndjekësit e Muhamedit donin të dinin se si do të bënin para. Përgjigja nga Allahu ishte që ata do të bënin para duke nënshtruar judejnë dhe të krishterët. Kur Muhamedi mori këtë shpallje, ai ndërmori një fushat sulmuese ndaj perandorisë romake. Pam kontekstin e drejtë për drejtë dhe pam se të gjitha arsyet e listuara për të luftuar judejnë dhe të krishterët kishin të bënin me besimin dhe praktikat fetare. Nuk lexuam as dhe një fjalë rreth judejnëve dhe të krishterëve që sulmonin ndonjë person apo grupim tjetër. Gjihadi sulmues ndaj jo muslimanëve bazohet tek besimi i jo muslimanëve dhe jo tek fakti se po i sulmojnë. Në fund analizuam kontekstin e tërthorë të zgjeruar dhe mësuam se urdhrat e dhunshme të surres 9 shfuqizojnë ose fshin çdo shpallje apo urdhërim që bën thirrje për ndonjë shkallë paqeje dhe tolerancë. Urdhërimet përfundimtare të Muhamedit ishin që të luftonin dhe të nënshtronin jo muslimanët. Pra ku gjendet konteksti që supozohet se e bën këtë varg paqësor? Nuk ekziston. Duket sikur predikuesit musliman flasin por nuk i mbrojnë dot ato që thonë. Duke lexuar në kontekst vargu 29 të surës 9, shohim qartësisht se ky varg është plotësisht i dhunshëm. Përse na thon të kundërtën muslimanët? E po kemi dhe një kontekst që do të marrim parasysh. Kontekstin që muslimanët na mësojnë rreth Islamin. Shumica e muslimanëve në perëndim besojnë se Islami është paqësor dhe tolerant. Përse e besojnë këtë gjë ata? Muslimanët në perëndim besojnë se Islami është paqësor sepse Kurani nuk është influenca e vetme mbi këta muslimanë. Muslimanët ndikohen nga çdo gjë, nga familjet e tyre, nga mësuesit e tyre, nga shokët, nga muzika që dëgjojnë, nga shfaqjet që shohin, nga gjenetika e tyre. Në perëndim shumë musliman janë rritur që të besojnë në të njëjtat vlera që besojnë dhe jo muslimanët. Pra ata besojnë se këto janë të mira, dhe ata lexojnë ato që u përputhen me vlerat perëndimore, edhe pse besimi i tyre si duron dot këto vlera. Kjo është arsyeja se pse muslimanët në perëndim tentojnë që të jetojnë një jetë më të mirë se sa jeta që feja e tyre i urdhëron. Po çfarë mund të themi për ata musliman që e din të vërtetën rreth Islamit? Ata na thonë se Islami është paqësor kur e din që nuk është kështu. Kjo ndodh sepse Islami i lejon që të mashtrojnë jo muslimanët për të mbrojtur Islamin dhe komunitetin musliman, dhe në të njëjtën kohë tentojnë t'ia bëjnë tërheqës Islamin njerëzve që besojnë tek paqja dhe toleranca.
Tu thuash njerëzve të vërtetën rreth mësimeve të Muhamedit do t'i largonte njerëzit nga Islami. Pra na del që konteksti luan një rol të rëndësishëm në diskutimin ton. Jo për të treguar se Islami është paqësor, por për të treguar se përse muslimanët duan të na bindin se është paqësor. Muslimanët në perëndim kanë zhvilluar kontekstin perëndimor, që duket sikur kanë marrë vlerat perëndimore dhe pretendojnë se Islami i ndan këto vlera. Këtë e bëjnë për të konvertuar njerëzit. Fatkesish, ajo që muslimanët e perëndimit duan të besojnë dhe ajo që thonë muslimanët në perëndim rreth islamit nuk ka qenë kur një burim i besueshëm i ligjit apo teologjisë islamike. Ligji dhe teologjia islamike rrjedhin nga mësimet e Muhamedit. Dhe së paku në këtë rast mësimet e Muhamedit janë përsosmërisht të qarta.